disa metra më larg isha këtu, sa po kishte thënë Vučići ke kolegja juaj Bruna, edhe më pytja do vi Vučići, Vučići me Edi Ramën i thash bëj një loj para çdo samiti. Mbani mend e bëri dhe Edi Rama para 3 muaj thonë, a ne nuk shkojmë këtë radhë. Ja, duhet Evropa të plotësoj ca kushte. Po në fund shkojnë gjithmonë. E mban mend si bën për samitin tjetër, doli dhe Rama dhe Vučići dy me deklarata, ne nuk do shkojmë ke ky samit, e kupton? Këta s'na përfillin Open Balkan. Ky është agenti serbe. Ky është agenti serbe. Në fund vend gjithmonë. Po, ky është agenti serbe. Rama është agenti serbe, agenti Vučići. Kurse agenti Vučići. Po jo, pse kshu deri në Muhamedi tash? Ka një problem. Është i shitur të serbët, kush e di sa e ka pasur çmimin? Absolutisht. E thon vetëm debilat. Unë se kam besuar kur. Unë them po, që Rama ka interesa të përbashkëta, që i përputhen me Vučićin. Dhe cilat janë? Për agendën e vet. Të shesi postin e kryeministrit? Jo. Po cilin? Interese dolem nga tema, po me që më pyti ja përgjigje. Edi Rama me Vučićin kanë një... Këtë fusi mjellin e devollit që e ka futur me kohë me Vak Berisha. Një gjë të përbashkët, kanë që ne po bëjmë gjasme, pajtimin e madhë shqiptaro serb, kështu që na falni në një vjedhje votash dhe lekësh që bëjmë në vëndet tona, se ne jemi faktor të stabilitetit të këtij rajoni. Dhe janë aq të bindur për këtë, sa përgënjeshtrojnë vetë veten. Njerë bëjmë plane për të ndarë rajonin me mure dhe me kufi, dhe pastaj dalin në një rajon pa mure, me lvizjet lirë, pa kufi. Pse? Sepse intereson vetëm gjë. Primati i çiftit mbi rajonin. Dhe të gjithë këtë e keni ngritur mbi teori dhe mjetës së muri psiqik si grana. Gjithë të histori e keni ngritur mbi histori në një smuri psiqik si grana. Nuk është as rubla ruse, është thjesht interes politik. Ti mendon që Europës i intereson kaq shumë, a pajtojnë shqiptarët me serbët dhe të lejojnë Vučićin dhe Ramën të sillen në mënyrë papërgjegjshme. Në fakt ajo po ndodh, po sillen në mënyrë papërgjegjshme, po them për Ramën se këtu ndahemi ndoshta. Hajde po, flasim, Vučići, më serioze është të flasim që për Vučići është një autokrat. Rus, se është fuqi e madhe Rusia. Është një autokrat që po shkel opozitën e gjithë dhe po tolerohet në perëndimin patjetër. Autokrata i punë vet, po kjo nuk e infekton Ramën.